Një ditë pas aksidentit tragjik në Manatitë e Lezhës, policia zbuloi drejtuesin e vërtet të automjetit që u aksidentua. Pamjet e kamerave të sigurisë në rrugën që ka përshkruar mjeti, përpara se të përplasej me rrethimin e një ndërtese, dhe dëshmitë e banorëve të zonës zbuluan autorin e aksidentit. Policia arrestoi 27-vjeçarin Nikolin Gjoni nga fshati i Riri i Lezhës, ndërkohë që një ditë më parë kishte deklaruar zyrtarisht se mjeti drejtohej nga viktima, Paulin Gjomarkaj. 27-vjeçari Gjoni i dha këtë deklaratë të rem grupit hetimor, duke ju shpjeguar se ishte pasagjer, ndërsa Gjomarkaj në timon. Por tentativa e të riut për t'i shpëtuar përgjegjësisë për aksidentin fatal zgjati më pak se 24 orë. Siç duket edhe nga filmimet e siguruara nga ABC, mjeti tip Ford që lëviste me shpejtësi shumë të lartë bëri një parakalim të gabuar. Pasi humbi kontrollin, makina u përplas me rrethimin e një ndërtese pranë fshatit Manati. Nikolin Gjoni mbeti plagosur, ndërsa Paulin Gjomarkaj humbi jetën për shkak të goditjes së fortë.